Këtë shokun, këtë ju që i tha, arabisht pidhi robëve. Se di që është, hajit i vi be vi be vi, o sa të dhim kamar të motrat. O, none mu sa të dhim në shoku. Ta pa po, më kanë rrek kakari, më kanë rrek kokën e karit, më kanë rrek, se ta qiva rëp. Po si të rëpë më qifsha motrën, pidh komiku gjupi. Bjerë gjupin, bjerë. O pidh rëpsh, o qifsha motrën, unë këtu i kam ra për durës, o qifsha racën pidh. Të desh mi ra ti. Masa një gjaku, me qenë gjaku, mu më disha i vram, o pidh rëpsh. Gjaku ka qenë një tit ke koka ti, që si ka da gjaku. Qifsha racën, qifsha motrën. Ku iku më pidh i rëpsh? Ja, gjaku këtu, shive dhe gjaku këtu, pidh rëpsh. Qifsha motrën ne. Shive dhe gjaku këtu, se di ku jam po dhe i vend tjetër me gjak. Të pala më. Ha? Si ku ishin nga mren, tu duket. Ja dhe tu me gjak. Qifsha rëp në pjellë, s'kam gjonë qifsha motrë në pjellë. Qifsha racë në pjellë, se bone dhe herë ma heshte pjellë rëp. Shkërdhefsha motrën, u ka më vdek familja. Shi. Shi me pjellë rëpsh. Pasi gjo s'kam qifsha motrën, vetëm te këtu. Këne s'kam asi gjo, shyqyr zotit. A kupton vetëm tu jam vraun, ku ja futam shkelem ati pjellë rëpsh për duret, ja qirët. Vale, thot kjo. Shkujti kjo, që ja morë numrin shparë. Pa ky mër burr, ky në uzime të arabt, e shajtën ata arab tu kalu kështu, ja qi motrën pje pastaj aty, ja u qi më rëp. O kama, e telefonin e thyva varikarin, djep, jysh u qiva rëp. Për ju shtëpi dhe arab dhe bleva tjetrën, varikarin. Ja, bleva tjetër, i shparë sa e bleva. Ku iku fatura, se na duhet kjo se me tesh ma kthyer. Ja dhe fatura këtu 1400 e ca euro, karin mbyll me gjithë bole, natën e mirë. Ata ishin varikari në burg, ishin ja katër, sa ishin ata, katër veta, ha? Tre, tre apo katër, se më duket që i pidh rëpshit, po syte. Ne ishim pesë, njëri syn. Ja ki qira po. Miror, në braka dhe. I bishe më dha varikarin, hysh aty. E pe buksierin qa bote, buksie, buksie, po hynon, tak, tak. Ja kputa ti tjetër, si dihet. Ja qiva motrën pidh, ja shkërdhy vrat me thik hap mes pjazës, ja qiva rëp pidh. Tu e kisha thikën, ja u bisha nga koka, vup, vup, jo me maj, si kam ra, me thënë drejtën. Pse me rrejt? Do të birojnë, po do ma birojnë kokën e kajt, unë ja u qi motra aty, se aty ke pjacë kam dal. Pastaj dal direkt. Pjell motra u qifsha rëp. E pas e shtërmun për durën, ori kam ra keq fare. Esto mo amica albaniana. Esto mon amica thot albaniana kjo are. U ta hëngsha pjellin, që ma derdhe karin, ta hëngsha birën e pjellit. Po s'bej kot stërvitje. Qi motra më pjell stërvitje, si ja qirë. A pse kot hap bukën një qi? Hajde këtu, o. Hajde këtu, o plak. A pse kot hap bukën një qifsha motrën pjell? Ja qi rëp në pjell, haram qofte e bukëre. Unë ja qi motrën pjell, o kar. Ku m'jovin do mu, unë ja u shkërdhej motrën pjell, po u hapi herë kjo këtu, ja qi motrën pjell nuk dal dorë boshe, ja shkërdhej rëp. Me byll thiki kam ra, ja kam qi, dhe thash du ma përdori është, se ja kam qi motrën, ja kam hap kryet pjellit të rëpëve. Ja shkër. A, ja qiva motrën, a e pe. U ja qifsha, pse kot e bëj stërvitjen, kot hap buk, ja qifsha motrën pjell. Lek s'po bojmë pak, pak t'ja qimrëp në njoj. O, kara, hale këtu, hale këtu, ore. Hale këtu, se s'besoj, a pe që i që si ja qiva rëp. A, kishe nevojë për një tjetër tek pullë, pe si ja u qiva mo. Pa ti si synë ti. Pa ti si synë ti ja qiva mo. Karin pjellë shoku, ja qiva rëp, si synë Allah. Për më të e vetëm. Po jo, po ishit ju, po si e po ishit qishe rëp të për. Se na nxorre keqën por vari gar. Me rëp shpi. O plako, po sa ishin rëp qima, do të më qenë minorena, ka 8-9 vjeçe ishin. Po ku gjenë edhe ti me to, më, po qa po i shifshe pjellin, qa po i bëje? Po rrjerë, po se të na kapi vetëm na qinë byllën e erë, po. Ai gar. Po na kapin vetëm ne po na shpirojnë, marrë kaj, po na bëjnë ta pëlqitje. Unë vdek familja, u kam qi rëp të më vdek rëp të shtëpisë, o zoti më vraft. Ora fare s'më garo, o bish, ja kam qi mo, zja mo kara. Alisia, më në pozicion direkt, o pjella motra. Alisia, më no ka, unë kisha thikën hap tani, shive. Si të tregoj histori. Unë thikën tash i kisha hap këtu dhe i Fshar ta pjell. Desh më shkiti kama, kar. Desh më shkiti kama. A kisha refleks apo jo? Ta kisha reflekse. Edhe, ja qiva motrën mbjellë, ja qiva rëp. Po me rëp shpien vdekt familja që ose rrej, pra kokë familja, syra ati rëp qimit, Nga që kisha dhikën e hap me për i bia kështu, a kupton? Ja kupton me dy dhike, ba, ba, ja qia motrën pjellë, ja po, me këtë ditë, po, kështu, ja qia motrën, hali ja po është qifsha rëp pjellë, ha, ha qifsha rëp në pjellë. Shi si është ky vate, shive, ku miku ajo pjellë ropsha. Shi si e ngrisa me thikën time. Ja qiva rracën pjellë aty, Shi si e ngrisa me thikën time. Se kisha vesh në unë? Shive, se s'beson ju, pjellë ropsha. Shive, kisha vesh në unë? Tu, e më kapi thikë. Se s'beson ju si një rëpqima. Shive. Ja. Kurse këtu ja futa për durës, ja qiva rëp pjellë, desh mira ati nuk ja futa për durës. Desh mi ja futa rëpqimit, miku koma. E fuqishëm jam, e ja qiva rëp. Po ti e ja qiva rëp, si si rast njonit. Ja, shkardheve rëp. Po ti bie në njënë sa për sedër, si qive më. Sa veta ken, ken një tre rëp qiva më duket a katër. Tre i pashëm, po më duket mos qenë katër. Edhe doli pasaj i shqiptari i Maqedonisë. A ju! Bjej pak telefon, bjej pak që. Eliu, py, milicia, pu, janë të urret do qitnis, pu, janë të urret që aty, janë të urret me dora, pu, arrestënja, pu, milicia, ka ka ka, ki ki ki, kori bëzën me shti, pu, hajmi shpejt, shpejt se po rrehen, po rrehen, janë do qitnis, i grupi madh, po rrehen dora, i kanë therë, i kanë bo, i kanë myt, i kanë vra, pu, hajmi shpejt se ikin, alo, milicia, hajmi më rri shpejt, pu, se pa arrestuar, arrestoni që ato, arrestoni se u mytën. Si duku që ky iPhone 7 motër, pse e bleva nonën motër? Ha? E na gjuni në gift të burr, qia, rob qa bo dhe shu. E, për kokë familjes bje 50 ershin, O, o lali. Ale po sa me rob shpia erdha. A do jepsh 50 ershin? Angjon, po na bje për kokë plaka, se erdha ty me live. Që ja motën e por e kam morë vetëm, mashallah. A ka valë që ke rëpqime? Alo, o të qifsha rëp! O të qifsha motrën, që rri me foto se të qiva rëp? A të qiva rracën, të qiva motrën. Y të qifsha rëp në mbjell. I të qifsha rëp. E po që i kam bo, ma e pesa i shpejt isha poshtë kujt të rëve. E pesim, o mirë që rrafët e time, po ky kar i dheshit u zima atë, thash po mi bje pidhi motë që ta kap ta kut nga mrapa, ti bip, bip, ja qiva rëp, si ka nik me vrëp, ka nik nga rap, ja qim rëp në shqiptar ku bëjmë grush. Rëp shpije jena zemër luanën në shqiptar. Ku jena bashkë, ku jena vetëm vari kajnë kena frikë. I këse qiva rëp, ma ishi të rëp qime nanta mërë burr. Ishe si ja qiva rëp. Ja qiva motën, hiqe sa është trans rëpqimi. Hiqe si ja qiva rëp në pjellë. E mos bo më llafër por si qive rëp në pjellë, por mos mos a ve më bicikleta burr. Mos bo mos i qive rëp të bisha se dal vetëm më në unë, por më na kapin kun live, po na bin thënë i ram për punë TikTokut. Qia rëp në pjellë. Ju vdek familja ku shan, ja qifsha rëp në pjellë. Qa thot që Trupin si suada, kush trupi si suada, o qifsha motrën pjell, o qifsha si si jam, o pjell motër, o çkardhefsha rëp, o qi motrën tek e tek, o pjell rëp, aha ball qi rëp pjell, ta tu, ta qi motrën pjell, o rëp qi, ta shkardhej rracën, rëp qi, mund të bos tre vite për ditë, o pjell motër, më thu trupi si suada, o qi rëp në pjell, o kar, çka kanë këto më Hiqi çdo rëp qima, çdo kalama, hiqi si jau qiva rëp. A ishe bur bami sherr që aty telefon e thyva dje, vari kari, e thyva prej këtyne rëp qiva, y si u qiva motra, si u qiva rëp. U shkërdheva rëp dere, pidha ropsha. Hiqi çdo ge, hiqi si jau qi rëp me gjithë emra si për një, jau qi motrat aty, jau qi rëp. Jau qi fëmijët e vegjël, krejtve që janë TikTok e jashtë TikTokut, jau qi tan rëp. Ik si u qiva rracën, pidha ropsha, motër qima, se na keni qa kari na keni qa. Pjedh ropsha. Ik se jau qiva rap, o like, o like, ik se qiva rap të re, o rap qirë. Rrini mirë, mos ju qiva motrën pjedh, u shkërdheva rap. Të re, si u qiva rap. Pjedha ropsha, si u qiva motrën birë bythës e re, rap qira. E, jo, kam hek follower, mos ju ngele hatri, kujt ja kam hek, na plasi kaj, kujt i ka ngel hatri. Followerat i kam hek për arsye se du me bo sa. Janë, kam pas lloj rrëpqimi follower, a kupton, edhe i kam hek për momentin, na bani halal, a kupton, mos ju ngele hatri. Qa me bo, se jam tip VIP, a kupton, me rëp shtëpinë, a ka bo zoti rresk, a kupton, s'mund njekim shumë vete tani. Po, ta ka bo zoti rresk. Kush është ai, hajduti? O hajdut, ku je? A që ka ky tjetri? Qa bo në vlla? O, sa të mëllim koma me rëp shtëpie, hola. Hola, amore. O vlla, jam live, o Flori. O faj, o faj, jam live, o bu. Si i sharë me gjithë derë. O, ka marrë dhe motra. Hajë, ju mori malli. O, kara, dy ikë nga TikTok. Ha, mërë burr, ha. Se jam live për burr, o, fire, fire, ha, e burr. Nga ishe djela, si po telefoni në vdek familja. Që ku e bleva, sa e bleva Pro Max. Qa është ky pjellë ropsh, 1400 euro, o kar, 1500 euro. Qia motrën pjellë, shiko fatura. Ku më rëpshimi, shi, 1500 euro. Na shit nënën e burrë, na nxorën ti vishit, o rëpshima, se i kisha lek për gjë tjetër. O pjellë ropsha! Na morëm në qafë, o kari, po po të shift rëp në pjellë. E, ju të shiva rëp ju që shani. Ju të shiva racën, rëp qima. I njësi ju të shiva motrën pjellë, ju shkërdheva rëp. O njerëz të gjenerum, o pjella ropsha. Ju shiva rëp në pjellë, qa 1000 euro, o pjella ropsha. Ku ka 1000 euro iPhone 17, o rëp qira. 1300 e kështë posi pakistanez, rëp. Ku ka 1000 euro, ku ka 1000 euro telefon, thuni mu, ku ka 1000 euro. Shikua fatura, ku e qova, vari kare. Shive, flak të ri, o njerëz di, o bandit, gjujnej në i gjarë, se na ki hangër kari. Shiku e keni, 1000, kush e futi qitë karë, mërë burë? Shiku e keni, 1400 euro. E ka bandit, e ke legeni. Sa ne? E ka legeni, ka të bashit në një avion. Po, fol më rrot karin, pas e vetë për avion. E ti ble iPhone, ti ble mu iPhone, O kare, kam ble me lek halli, o kare, të bëj meme këto. Se bleva me lek halli, se s'du me tregu gjithë. E bleva pas e thyva dje, ja shiva motrën. Në sa lek? 1450 euro. Ta Plus e pasin ka fut, ta pasin fut, o kar. barë. Me rob shtëpie po. Të sa ban? Na, qa iPhone i ke marrë? Më thuj me çdo gjë. 17 pra Pro Max. 17 Pro Max, sa megabajt? Sa megabajt? Sa megabajt kishte marrë? O, sa megabajt? 250. 1300 mund ta marrësh, 1200. Hajde rrët kare, hajde. Me rob shtëpie s'traj, ta pasin fut 150 euro, shko shia rob të kar. Po, po, shia motrën. Iko pa të dili jashtë bëjnë e lojë, se s'kam të. A do më nxjerr më shkërrat se ke njerëz shumë. Ha ha ha. Taki. Kanë pi drogo, kanë pi drogo po. Como se hizo? Mira, Ta keni oj kur. on mi se smeješ. Ajde, ajde, znaju. Ne znam kako to. Ja, majko mila, boš. Dil go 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 se qiva rëp, go se u qiva motrat. Pa vari më kari 100 euro. Ika, Ika, I love you. A? Ik hajtë se na hangër karin e bandit. Ik, ik, ik e gujors. Ik o bandit, ik. Ik se të ka përdheva ndjenjat e bythës. Por tash, që të isha me thonë një gjë tjetër unë? Se qa kisha në men me ja qifsha motrën pjellë. Për që që më ka dhonë rëpshimi? Për që më ka dhonë qëta letra motrën qimi? Që janë ta e ka qisha rëp me qi letra, qifsha motrën pjellë. 100 euro ma ka fut motrën qimin, duket, një 200 euro. Qaq. I marr motrën e burr varikarin, ai që bleva 1400 ca euro. Ja kam qi rob mbi po s'rrjem po telefon. O karo. Normal e ka të blej 17, është si ma bateri i qi motrën. Ja qi rob, jo aq ban, po aq ban o burr. Ai që bleva ja qifsha mo që ti bëjon, e bleva kështu në ngjyrë blu. Varikarin, a ka bo zoti rreth. Sa kam fuqë atje në burg rob. Ha? O që i ka morë lek halli i ka morë të motrat. Të me dal me bën e i punë, shia e rëp në pjell. O, shqipja e bënin i bëjmë një punë, o ka se kemi ngel pa lek. Hi. Hi.